Lideri Lëvizjes vetë vendosi Albin Kurti ka thënë se qeverin do të aformoj me e partin e komuniteteve jo serbe, duke përjashtuar kështu partit shqiptare dhe listën serbe. Edhe në qeverin Kurti një lista serbe nuk ishte qënë pjesë e koalicionit qeverisës, por si që garanton e dhe kushtetuta, partia që përfajson komunitetin serbu thoshit dy ministri, por ndërsa përformimin e ekzekutivit Lëvizja vetë vendosi është më e sigurt, presidentin nuk mund të zgjede vetme, Si pas kushtetutës që një kandidat të zhjithet president duhet të siguroj 2 të tretat e votave në raundet e para, ose një shumic prej 61 debutetës në raundin e tret, por me pjesmarin e të paktën 80 lishvënësve në sal. Për këtë post, vetë ka nominuar Vjosa Osmanin, e cila në zhjithet e 14 shkurtit fitoj numrin më të matë të votave, për katsisht në bitë 300.000 të tila. Por për dëkë dhe AK kë kanë hedhur poshtë mundësin që të votojnë kandidaten e lëvizjes vetë Kryetari Partisë Demokratike Anver Hoxhaj përsëriti qëndrimin e tij të hënën se Osmani është figurë për çarsë. Zonja Osmani nuk është faktor unifikus për qytetarët e Kosovës. Është faktor për çast për qytetarët e Kosovës. Nuk e përbashkon skenën politike. E ka përçar skenën politike. Nuk është faktor i pajtimit është faktori i agresivitetit. Lidhja demokratike e Kosovës nuk ka marrë ndë një vendim dërsa ka paralemruar bisedim.